si të vepron një djalosh i ri i cili nuk don ta feston vitin e ri, ndërsa familja e festojnë në shtëpi. Çka të vepron ki djalosh që tenton të pengon në kremtimin e festës së vitit të ri, siç ka thon një poet arab, tenton dikush të shuan zarm, i frien, mirë po pran ati, nuk ka zarm po ka dhe, që e qëron sin. Allahu ka thonë, fette kullahe mas të taqë, keni frikë Allahu, sa të keni mundësi, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, me një hadith që e transmiton Ebu Said el-Khudriu radiallahu an, thot kush e shef që pran ati, bat një makat, një gjuna, le ta largon me dorë, nëse s'ka mundësi, me gjunë, nëse s'ka mundësi me zemër, dhe kjo është etapa, faza e imanit më të dobët. Duhet të distancohet, të largohet atë natë. Për shkak se Imam Malik thot, në kremtimin dhe festimin e festave të çifutëve dhe krishterëve, mos hipni në anijet e tyre. Se ka mundësi hidhrimi Allahut zbret mbi to dhe fundosnu ju bashk me to. Para ta, let largohet nëse s'ka mundësi ti frenon dhe ti pengon, po let të orvatët sa ka mundësi që ti njofton me realitetin e vitit të ri. Dhe ne kemi disa fletushka, dokumente, të nxerura prej librave të krishterëve, se kjo fest, që istash nuk ash edhe atirve, po ash e paganve, idhujtarve, lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu ta vedison popullin tonë.